Mirë, mirë këtyre dashumiq, vijojmë të jemi në pjesën e dytë të emisionit Mirëmëngjesi Shqipëri, tashmë për të vijuar me temat tona kryesore të ditës, për të folur dhe për të sjellur disa pikë pyetje sa i përket edhe datës së sotme, ku data 29 në mënyrë simbolike festohet pikërisht lufta kundër kësaj sëmundje, e cila quhet psoriaz. Vlerësohet se 125 milionë njerëz në mbar botën vuajnë nga psoriaza. Psoriaza është e pashërueshme, megjithatë format e ndryshme të kësaj sëmundje tani mund të trajtohen mjaft mirë dhe të mbahen nën kontroll. Por çfarë thon specialistët? Ne do t'i referohemi sot nëpërmjet një lidhje me Skype, do të jemi me dermatologen Monika Fida. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes doktoresh. Përshëndetje, mirëmëngjes. Doktoresha, kur flasim për psoriazin, shpesh qytetarët e ngatrojnë edhe nuk kanë informacionet e duhura, por çfarë është realisht dhe çfarë dëme shkakton psoriaza në trupin e njerëzit? Atëherë, që nga sinkroni, unë nuk do të thoja që psoriazis është një sëmundje pashëruar. Psoriazis sot është një sëmundje që mbahet shumë mirë nën kontroll, si veçarisht duke përdorur terapitë e fundit, protokollet e fundit, si që është protokollet me preparatet biologjik. Psoriazis është një smundje inflamatore e lëkurës, që e përmëndët në sinkron që prek rreth 125 milion njerës në bot, me një prevalencë rreth 2-3% në populatën e botës. Është një smundje e cila jo gjithmonë manifestohet vetë me fotot që ju përpareqisni në televizorë, është një sëmundje që mund të prek çdo grup mosh me një predispozit dhe familjare genetike, me një pik të saj rreth moshave 20-30 vjeçare dhe më vonë 50 deri në 60 vjeç. Në disa raste, rreth 1/3 e rasteve, rreth 30% e rasteve, mund të prek dhe artikulacione dhe të kemi manifestime të artritit psoriatik. Megjithatë, si ta kuptojmë ne, doktoresha, që ndjesën së ju ndërpreva, si ta kuptojmë në cilat janë shenjat e parë në fakt kur fillon të shfaqet psoriazë? Psoriazis mund të shfaqet qoftë në formë shumë të letë, me një qikë zbokt më të shtuar në kokë, me prurit të shtuar në kokë, ose me elemente në lëkurë që janë elemente eritematoz, papuloz në lëkurë, me një prurit të letë normalisht. Është mjeku dermatolog, a i cili vendos të diagnozë, me ose pa kryrën e biopsisë e lëkurës dhe fillon trajtimin në bazë të severitetit të sëmundjes, shkallës e rëndësisë së sëmundjes, mjekimi mund të jetë lokal ose sistemik dhe protokollet e sotme faktikisht bashkohore bëjnë që psoriazis të trajtohet shumë mirë, psoriazis të ketë një prognozë shumë të mirë dhe prekja artikulacioneve të menjanohet. Doktoresha, ju e nisët në fakt të thonit se nisë me një zbokth të letë në kokë, në lëkurën e kokës. Po, këtu qytetarët shpesha dhe konfuzohen, si mund të dalojnë ato, se ajo çfarë ka në lëkurën e kokës të tyre i përket thjesht zbokthit, apo kanë tendencë të shkojnë në agravim të psoriazis? Se ne dim që gjithçka ndodh me kokën, ne e përmbyllim me zbokth, zbokth edhe kashë. Ka ca karakteristika këto manifestimet në kokë, por gjithashtu një paralelisht mund manifestohet me një qik hiperkeratoz ose ashpërsim të bryllave dhe ashpërsim të gjunjve. Pra ka disa zona ku lokalizohet më shumë, si që është zona oksipitale, pjesa mbrapa e kokës, një bryllat, si që po e shikoni në foto, dhe gjunjët. Në bryllat dhe një gjunj manifestohet me plakat të kuqe, me një qik zbok me skuamat të shtuara. Ndërsa në kokë mund manifestohet dhe në këtë gjendjen që ju pa paraqisni në foto, që është një kuadër klinik disi më i rënduar. Por, është pikrisht mjeku dermatolog, ai që vendos diagnozën e saktë. Individët rekomandohet që i drejtohen klinikave dermatologike, shërbimit ambulator, shërbimit terciar, për të konfirmuar diagnozën e tyre. Në fakt, doktoresha, pamet që ne po ndjekim janë vërtet të rënda, shto këtu edhe faktin që i ndjekim në leduole 30 metra katror, me gjitha të nëse i referohemi pak pararojës, pra si mund t'i paraprim në pikërisht psoriazit, a mund të bëjmë analiza paraprake dhe të tashmangim për para se e të shfaqet, apo është të pashmangshme? Jo, absolutisht nuk mund të bëjmë analiza paraprake, por janë disa faktorë që e përketsojmë psoriazis. Së pari prek një loj dhe femrat dhe meshkujt. Së dyti, psoriazis ka faktorët e riskut ose faktorët agravuës më shumë, si që është stresi një, mungesa vitaminës D3,
disa medikamente të caktuara mund të shpërthejnë psoriazis, gjithashtu psoriazis përkeqësohet ose mund të shpërthejnë në rast të vatrave të infeksionit, si që është për shembul një infekcion i grykve, infekcionet streptostafilokoksike, mund të shpërthejnë psoriazis. Ndërko, psoriazis është totalisht e kurushme, e mbajtur në kontrol, është një patologji që sigurisht cënon cilësinë e jetës së personit, sepse personi është nën presionin e shpërtimit të psoriazis të gjithë kohës, në qoftë se ka në forma të agravuara, sigurisht ndikon në pamjen estetike, në pruritin të krojtura, pra ka ndikim në cilësinë e jetës së personit, por nga ana tjetër, duke marrë protokollet e duhura, duke u trajtuar në kohën e duhur, në mënyrë të mirë, automatikisht është totalisht i kurushëm. Doktoresha, ndoshta ka ndonjë konfuzion se sëmundjet e tilla si psoriazis mund të jenë të transmetueshme. Nëpërmjet edhe ekspertizës tuaj, sa e vërtetë është kjo? Është të paktën qytetarët ata të cilët nuk e vuajnë psoriazis, por janë në kontakt me një person tjetër që e vuajnë këtë sëmundje të lëkurës. Sa rrezik kanë që psoriazis të transmetohet? Jo, absolutisht. Psoriazis nuk është një sëmundje transmetueshme, nuk është një sëmundje gjithë kontagjioze. Psoriazis është një proces inflamator, një sëmundje inflamatore lëkurës, që mund të manifestohet në lëkur, në flok, në zonën e skalpit dhe në artikulacione, por nuk është transmetueshme. Sot, studimet e fundit kanë realizuar dhe kanë bërë të mundur që ne ta trajtojmë psoriazis pikërisht duke luftuar citokinat e ndryshme që çlirojnë gjatë procesit inflamator. Pra, shkenca ka arritur në një stad që pikrisht citokinat që çlirohen në këtë proces, siç janë interleukinat, TNF-alfa, të luftohen me disa medikamente të saktuara dhe në këtë mënyrë të frenohet shpërthimi i psoriazit, përkeqësimi i psoriazit. Doktoresha, ka shumë qytetarë që janë duke na ndjekur me thënë të vërtetën dhe na shkruajnë pikërisht për ndryshimin që mund të ketë psoriazis mes mykut dhe ekzemës. Pra, si mund t'i dallojmë nga njëra tjetra dhe ku dallojnë dhe ndoshta mënyrat e trajtimit jo, mbasi do ishte e tepërt të sjellim gjithas sot, megjithatë. Pyetja është me vend faktikisht, por nuk mund ta sqaroj këtë diferencim, nuk mund ta realizoj qytetari ose pacienti. Ky diferencim realizohet dhe trajtohet kjo patologji nga mjekët profesionist. Pra ne i drejtojmë mjekut profesionist për të bërë një diagnozë të saktë. Dhe është mjeku profesionist ai që mendon që është një myk i lëkurës, i cili do të diagnostikohet nëpërmjet ekzaminimeve, ekzaminime direkt për mykozë ose dhe kulturës për myk, një. Dhe së dyti është mjeku dermatolog ai i cili diferencon ekzemën kronike me psoriazis. Në bazë të karakteristikave klinike, por në raste të veçanta mund të jetë nevojshme dhe kryerja e biopsive kutane. Pra ka një test specifik që nënshtrohet në tilla raste për të identifikuar psoriazis? Test specifik në praktikën e përditshme nuk përdorim, por përdorim kur kemi për të vendosur një diagnozë diferenciale dhe kur kemi dyshime në diagnozë, ne realizojmë biopsinë e lëkurës për ekzaminimin histopatologjik. Marrim në përmjet procedurës kirurgikale lëkur, një dhe shikon mjeku anatomopatolog në mikroskop. Qartë. Me gjitha të, doktoresha, nëse i referohemi dietës, mënyrës e jetesës, gjenësin e mbajmë, ka të bëj dhe a e përkeqëson ose jo, psoriazis, një dietë e disbalancuar, një higjenë jo shumë e mirë? Dieta do duhet përmendë dy fakte të tjera. Një së pari, dieta mesetare është një dietë e shëndetshme, për pacientët që vuajnë me psoriazis. Së dyti, dieta hipokalorike është provuar tashmë në studime për shumë vitesh, që dieta me hipokalori është shumë e shëndetshme për psoriazis, çka çon në përmirësim të psoriazis. Faktor tjetër ndihmues në psoriazis është rrezatimi ultraviolet. Dhe në klinika mjekësore ne përdorim rrezatimin ultraviolet, veçanërisht rrezet UVB, për të trajtuar psoriazis. Pra, ekspozimi në diell në orët e para të mëngjesit dhe orët e mbasdites së vonë janë orë të cilët ndihmojnë shumë pacientët me psoriazis për të trajtuar patologjinë e tyre. Nuk mund të them, sepse ka raste kur psoriazis ka një shpërthim
kur qëndrohet në diell për kohë shumë të gjatë. Kështu që automatikisht ne u rekomandojmë pacientëve rezatimin ultraviolet, rezatimin në diell në orët e para të mëngjesit dhe orët e mbasdites, jo rezatim të zgjatur. Ndërkohë, ajo që unë dua të theksoj është që psoriazis nuk është thjesht një sëmundje lëkure. Shoqërohet me disa komorbiditete, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, të cilët kanë ndikim shumë të madh tek individi dhe pacienti. Psoriazis shoqërohet shumë në shumicën e rasteve me diabet, shoqërohet me sindrom metabolik, me obezitet, me çrregullime depresive, ndërkohë dhe me një risk më të lartë për sëmundjet kardiovaskulare. Prandaj ne normalisht kur trajtojmë një pacient me psoriazis, mundohemi që të trajtojmë të gjitha këto sëmundjet bashkëshoqëruese, komorbiditetet, në mënyrë që pacienti të marrë një shërbim sa më të mirë për të trajtuar jo vetëm sëmundjen e psoriazis, por dhe risket e tjera, siç mund të ishte dislipidemia, ataku kardiak, diabeti, obeziteti. Pra, një pacient me psoriazis trajtohet në kompleks bashkë me këto sëmundje bashkëshoqëruese. Doktoresha, ne pak më herët patëm mundësinë që t'ilustronim disa foto, të cilat në vëzhgim të perceptazë edhe nga ana jon duken se mund të jenë ekstreme të sëmundjes së psoriazis. Megjithatë, ju si ekspertë e gjykoni më saktë. Dhe pyetja natyrshëm lind, psoriazis kur shfaqet, shfaqet më një herë në një formë të tillë, ka ishte agravuar si që ishin ato foto pak më herët, apo ka disa stade të psoriazis, disa loje? Nuk mund ta themi prerazi që shfaqet me formë të lehtë ose me formë shumë më të agravuar. Ka dhe disa forma të psoriazis, si që është eritrodermia psoriatike, që pamërësirë që është smundje lëkure, është një urgjensë mjekësore, që sigurisht ka impact në jetën e pacientit. Por në përgjithësi, psoriazis mund të manifestohet me shumë pak element dhe lezionin në lëkur, dhe në këtë stat është totalisht i mjekuruar me preparate lokale ose me rezatimin ultraviolet, gabinat e rezatimit ultraviolet pra në spitalet, ndërko ose në ambjentet e plajëve, ambjentet e hapura. Ndërko, në format më të rënduara, sigurisht ajo stadifikim ka nevoj për trajtim lokal dhe sistemik, i cili konsiston qoftë në preparatet biologike, qoftë në një preparat i cili është përdoru prej 70 vitesh tashmë, siç është metotreksati. Në rastin më të keq, doktoresha, nëse ne nuk e trajtojmë dhe neglizhojmë në momentin që na shfaqet, rrezikojmë deri ku? Përkesohet dhe kjo parasysh më e rëndësishme është cilësia jetës, prekja artikulacioneve, impakti që ka qoftë për individin, qoftë për gjithë familjen. Dhe mos harrojmë dhe një gjë që psoriazis është një sëmundje, le të themi, e kushtueshme. Pasi është një sëmundje që kërkon një trajtim të përditshëm, një, dhe përmban kosto qoftë për familjen, duke filluar që nga produktet lokale që duhet t'i blej për të trajtuar patologjinë, por dhe për shoqërinë, që është kostot e preparateve biologjike që janë kosto të larta faktikisht, por janë preparate të cilët ndikojnë shumë në cilësinë e jetës pacientit dhe në trajtimin e artritit psoriatik. Pra, është një patologji që ka impakt social dhe për shoqërinë impakt ekonomik, ka impakt psikologjik tek pacientët dhe familjarët. Doktoresha, edhe një pyetje të fundit. Ju thatë që tashmë psoriazis nuk është më një sëmundje pashërueshme, mbahet në kontroll, shërohet, medikamentet, mjekësia ka evoluar etj. Thënë ndryshe, një qytetar i cili ka vuajtur me psoriazis, në momentin që i nënshtrohet protokolleve mjekësore strikte sipas edhe udhëzimit të dermatologëve, ka predispozit në një të ardhme të preket sërish të rishfaqet sërish psoriazis apo jo? Atëherë, ky pacient do trajtohet gjithmonë me preparatet e duhura për psoriazis. Në varësi të shkallës së gravitetit, do ketë dhe trajtimin normalisht. Por është pacient që kërkon trajtim të zgjatur gjatë gjithë kohës, do të thonë gjatë gjithë jetës do kërkoj trajtim. Por shkalla e këtij trajtimi, nëse do të kërkoj gjithmonë preparatet biologjike, do kërkoj vetëm mjekimin lokal, rezatimin ultraviolet, është në varësi të stadifikimit të situatës, të kuadrit klinik të patologjisë. Qartë, mirë doktoresha, falenderit shumë që ishit me ne sot, shpresojmë shumë të kemi dhënë përgjigjet sakta, pa tjetër për gjithë ata që në ndjekin. Falenderit që ishit me ne. Falenderit. Falenderit. Interesante, Matilda.
situatën. Kishim dëgjuar Flori dhe më përpara me unë të paktën. Edhe unë kisha dëgjuar, po e kisha neglizhuar. Po jo deri në këtë pikë. Edhe bëjmë mirë që herë pas here ne sjellim vëmendje. Çështje të tilla se mund duken pa përfillshme, por vërtet mund të jenë shumë problematike për shëndetin e një individi. Pamjet ishin shqetësuese dhe normalisht i dyshon sepse shumë nga ne kush më shumë kush më pak mund të jetë shfaqur në një le të themi myk, në një ekzem, në lëkur, edhe e kemi anashkaluar, po mund të jetë psoriazis për shembull. Kështu që duhet bëjmë kujdes. Ne kur shohim këto pamje shqetësuese, siç i the ti, do fillojmë edhe do të çmendemi në kuptimin figurativ të fjalës. Diet mesdhetare, tha hipokalorike, sport, vitamina D shumë e rëndësishme. Pastërti, dielli pasdite edhe në mëngjes. Edhe kujdes edhe me stresin. Gjithnjë ndodh, Flori, që për çdo sëmundje, qofshin ato në sipërfaqe, pra nga dermatitet të ndryshme, po qofshin edhe shqetësime të tjera, diabet, zemra, veshka, e shumë e shumë të tjera, të gjithë mjekët një zëri ton stresi. Ne se Matilda, ti po vazhdove kështu larg qoftë. Me këtë stres që ke ti çdo mëngjes për shenjën e peshorës, kam përshtypjen që do shkosh drejt asaj rruge. Po, fikse. Të lutem, lëre veten të qetë, mos u merr më me fatin, me horoskop. Jo, more nuk merrem fare. Mos u merr. Sinqerisht se shikon çfarë tha doktoresha? E shikon çfarë tha doktoresha? Stresi të bën me psoriazis. Un kam hall se ti tani, përpara se ne ti lëm linjën RTSH-it për lajmet, ti je në stres për shtëpinë se si do mbledhësh ato. A kisha pa një këtu shesim shtëpi 2+1. Ja, ndërsa Flori shkon pre stresit në këtë moment, unë je lë linjën RTSH-it për të informuar mbi lajmet më të fundit. Gjeta një shumë të mirë. 320.000 euro, 100 metra katror. Çfarë e ke kaq lekë ti? Po, i diskutojmë pas pak.